17 maj është dita botërore e hipertensionit. Në kuadër të kësaj dite, Njësia Vendore Kujdesi Shëndetësor Pogradec ka organizuar një aktivitet sensibilizues i cili ka qëllim ndërgjegjësimin e popullatës lidhur me presionin e gjakut. Sfidë është depistimi për më shumë se 1 milion adult dhe mosha të ndryshme për matjen e tensionit në gjak. Sot, në ditën e 17 maj, është edhe dita e hipertensionit. Njësia Vendore Kujdesit Shëndetësor ka ndërmarrë një takim ndërgjegjësimi me të moshuarit në zonën ku ata janë më të populluar. Qëllimi i kësaj dite është si duhet të kujdesemi ne për hipertensionin, mjekimin që duhet të marrim, ushqyerjen e shëndetshme, aktivitetin që duhet të bëjnë të moshuarit. Tani ka ndryshuar. Më përpara ka qenë më tepër e predispozuar mosha e tretë, kurse tani ka filluar hipertensioni dhe në moshat e reja. Mesazhi në këtë ditë të rëndësishme është ushqyerja e shëndetshme, kontrolli që duhet të bëjnë gjithmonë tek mjeku i familjes dhe mjeku specialist dhe të kenë sa më shumë jetë aktive fizike. Qytetarët pogradecare janë shprehur të kënaqur për këtë nismë, pasi nëpërmjet këtij aktiviteti ata mund të mësojnë nëse vuan apo jo nga sëmundje në trupin e tyre. Nismë mirëshme, po ja që modhim edhe tensionin, diabetin. Arsye keni në kontakt shumë njerëz këtu. Kurse atje për të ardhur a vete as vete atashu, kurse këtu ka shumë njerëz. Edhe kontrollojnë po thuaj shumicë njerëzve. Kjo është shumë e shkëlqyer. Edhe bravo i qoftë atyre që kanë ashtu që vjen popull. Shteti interesohet për popullin, ton, edhe brava i qofte. Presioni lart i gjakut, i njohur në gjuhën mjekësore si hipertensioni, është faktor i madh rreziku për sëmundje të zemrës, goditje në tru, sëmundje të veshkave dhe madje edhe sëmundje të syrit.